kam të mbaruar sikletet prej diramën. Emrat e njerëzve pranë ti vjojnë të lakohen për lidhje me personazhet të krimit. Po e mban fort nën kontroll efektin publik, edhe pse sikleti duket aq i madh sa nuk mund të kalojë pa kosto. Këtë të shtunë u largua nga detyra ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj, i njëjti ministër të cilin nuk e lëshoi edhe kur u rishfaq historia e vëllait të dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge. Për arsyenon e hetimit Xhafajt Sajmir Tahiri, duket se do të rifilloj komunikimin me mediat. Në fakt, prej dy javësh, kryeministri ja ka dalë të ul interesin publik dhe mediatik për emrat të vetëve që përmendeshin në çështjen Babale dhe Gjisjela. Mbyllja e lojrave të fatit ishte lëvizja që prodhoi efekt publik në kulmin atij debati, e me qetësimin e tij i hapi rrugë me një shpeci olimpike, një synimi të hershëm, prishjes së teatrit kombëtar. Por dalja e emrit të një prej personave të tij të afërt, Vangjush Dako, në përgjimet e dosjes që çoi në prerjen e 44 fletaresteve dhe të operacionit policor Volvo 4, si dhe reaktivizimi i pritshëm publik i Sajmir Tahirit, duket një sfidë re për kryeministrin në vitin e 6 në pushtet. Po çfarë ndodhi vallë javën politike që lan pas? Dhe do të jap një këshill që gjatë tyre ditëve dhe javëve rini afër me Bitën edhe me Gentin se do të keni lajme interesante se kur bashkunohet ka dhe gjëra të mira. Të tjerat dal nga dal. Një ditë pas këtij komunikimi entuziast të Fatmir Xhafajt, mediat raportuan se policia e shtetit në bashkëpunim me agjencitë partnere zbuloi një laborator të përpunimit dhe prodhimit të heroinës në Prenok të Hasit. Për shkak të dinamikës dhe rëndësisë së operacionit dhe shtrirjes së tij jashtë Shqipërisë, policia ka zgjedhur të mos ndajë asnjë informacion zyrtar për detaje mbi sasinë e drogës së sekuestruar apo edhe identitetet e personave të arrestuar. Ndonse u paralajmërua një konference përbashkët për median, në të vetmin reagim të bërë të premte nga policia e Kuksit, mësohet se ajo nuk do të mbahet gjatë ditës së shtunë. Çka u mësua ishte se mes të arrestuarve figuronin edhe dy ish deputetët socialist, Arben Doka e Arben Çuko. I pari i dorëhequr si deputet në shtator të 2015-s, dy muaj pasi Departamenti Amerikan i Shtetit i referohej pa emër në raportin e përvitshëm, si deputeti i dënuar më herët për trafik të qenieve njerëzore. Ish deputeti i Partisë Socialiste Arben Doka është arrestuar nga policia në zbatim të një urdhër arresti lëshuar për të, pas caktimit në mungesë të masës sigurisë, arrest me burg, nga gjykata e krimeve të rënda. Sipas njoftimit zyrtar të policisë së shtetit, 46-vjeçari Arben Doka ndyshohet për veprat penale falsifikimi dokumentave, falsifikimi vulave, stampave ose formularve, në kuadër të një grupi kriminal të përfshirë në tjetërsim tokash. Ndërsa i arrestuari tjetër, ish deputeti Arben Çuko, ishte larguar nga detyra e drejtorit të burgjeve në 3 shtator të 2018-s, me urdhër të ministres së drejtësisë për dyshime të forta për korrupsion, dhe rasti ishte referuar në prokurori. 3.000 euro dhe një makinë, kaq dyshohet se i është ofruar ish drejtori i përgjithshëm të burgjeve Arben Çuko për të bërë një transferim nga burgu i sigurisë së lartë të Borrelit në atë të Peqinit. Kryeministri reagoi vetëm për njërin nga ish deputetët, Arben Çuko. Keqardhje për Arben Çukon, po për ne s'ka dy qëndrime në raport me ligjin, ka vetëm një. S'ka dy qasje në raport me drejtsinë, ka vetëm një. S'ka dy fytyra në raport me qytetarët. Ka vetëm një. Ne si jemi e kurs do të jemi njësoj si të tjerët. Ne gjithnjë kemi vetëm një krah, drejtësinë. Policia dhe prokuroria e konfirmuan zyrtarisht operacionin e arrestimet ditën e hënë. Mes 27 personave të arrestuar, si pjesë e 4 grupeve kriminale që u goditën, ishin edhe dy deputetët socialist Ndoka e Çuko. Por fokusi ishte te grupi Shijakut, i dyshuar si i lidhur me laboratorin e drogës. Gjatë këtij mega operacioni, janë arrestuar 27 shtetas dhe u shpallën në kërkim 6 të tjerë. Gjithashtu, u godit një laborator i përpunimit të heroinës në fshatin Brenok në Has. Kundër të tjera, janë sekuestruar 182.5 kg morfin e ndarë në 175 pako, 22 litra lëndë e lëngshme të cilat përdoreshin për prodhimin e heroinës. Ka patur dyshime të arsyeshme se persona të paidentifikuar
në bashkëpunim me njëri tjetrin, trafikon lëndë narkotike nga Shqipëria në drejtim të Italisë, si edhe në vendet tjera të Bashkimit Evropian. Mbi këtë bazë janë zhvilluar me metoda speciale të hetimit, hetime si përgjime telefonike, ambientale, vëzhgime e tjerë, të realizuar për një periudhë kohore rreth 2 vjet, ku ka rezultuar se personat ushtrojnë në aktivitetin e tyre në qytete të ndryshme si Shijak, Shkodër, Lezhë, Sarandë, Tiranë, Fier, Vlorë. Por ajo vonesë në njoftimin zyrtar kishte shtuar zërat se operacioni ishte dekonspiruar dhe se përgjegjësi kryesor për atë laborator ishte larguar jashtë vendit. ABC News ka mësuar nga grupi hetimor se një nga arsyet që aksioni i policisë vjen të mbetet diskret është se ka dyshime që pjesa më e madhe e lëndës narkotike që ndodhet në laborator të jetë zhvendosur në drejtim të Kosovës pak përpara se të ndërhynin uniformat blu. Ndërkohë, burime zyrtare nga policia e shtetit pohojnë se sasia konsiderueshme e sekuestruar është përbërës heroine dhe jo heroinë e pastër. Edhe shërbimet për çështjet e brendshme dhe ankesat në Ministrinë e Brendshme kanë nisur verifikimet nëse aksioni ka pasur apo jo dekonspirim. Në një dalje të dytë për mediat, drejtori i policisë së shtetit e përgënjeshtroi. Operacioni i orëve të fundit Volvo 4 goditi antarët e 4 grupeve kriminale dhe pati një shtrirje në 12 qytete, pa asnjë dekonspirim, me gjithë përmasat jo të zakonshme të një operacioni policor me rreth 1500 efektiv në teren. Dy ditë pas kësaj deklarate, të njëjtën e javës politike që lan pas, u konfirmua se personi që dyshohej si përgjegjës për laboratorin ishte larguar nga vendi dhe u shpall në kërkim. Admir Hoxha, ideatori i krijimit të laboratorit të zbuluar në Brenok të Hasit, rreth një javë më parë, është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia e shtetit. ABC News ka mësuar nga grupi hetimor se për prangosin e biznesmenit, uniformat blu kanë kërkuar bashkëpunim edhe të homologëve të tyre, gjerman dhe italian, për të rënë në gjurmë të Hoxhës. Sipas burimeve, ideatori dhe personi që kishte krijuar mega laboratorin e përpunimit të heroinës, Admir Hoxha bashkë me dy ekspertë turq dhe një kosovar, u largua nga vendi ynë disa ditë para se të zhvillohej operacioni ku përfunduan në pranga 27 persona dhe u lëshuan 44 urdhra arresti. Lulzim Basha e lexoi këtë operacion si skem të vjetër të servirjes së peshqve të vegjël për të shpëtuar njerëz pranë kryeministrit. Peshku i madh i kësaj dosje është Vangjush Dako, i cili siç kam paralajmëruar tash 2 vjet, është kapur në flagrancë në përgjime zyrtare të prokurorisë shqiptare dhe të partnerëve ndërkombëtar në transaksione politike dhe financiare me krimin organizuar, duke i ofruar tendera dhe të tjera lehtësira grupeve kriminale në shkëmbim të votave për Partinë Socialiste. Edi Rama reagoi përmes Twitterit me stilin tashmë atipik si kryeministër. Shpif, shpif se lirohesh, i thon një lafi, po s'ka më peshk se rob jo e jo që se ka marrë vesh se sulmet vulgare ndaj prokurorisë vinë nga dhimbjet e forta të kokës për çështjet e hapura me drejtsinë. Lufta me krimin e me korrupsionin vetëm do të përshkallëzohet. Por nuk është vetëm Lulzim Basha ai që nuk entuziasmohet nga operacioni Volvo 4. Nuk dihet nëse arrestimi i dy ish deputetëve Arben Doka, Arben Çuko ishte përmendur në takimin e radhës së grupit parlamentar socialist për pas mbledhjes, rezervat për dy ish kolegët i derdi në media Pierindreu, deputeti i Lezhës, i vetmi që pati kurajon të shprehej publikisht. E para nuk marrë përsipër me gjyku provat, sepse provat i di prokuroria, por kam rezerva për mënyrën skandaloze të veprimit me zotin Doka, me mënyrën se si e kanë atëstu, sjelljen e shëmtuar që kanë bërë forcat aty, dhe aplikimin e dy standardeve në një grup, quhet grup i parënësishëm dhe merret një prokurori lokale, dhe një grup tjetër, thash nuk gjykoj provat, në me ka prokuroria krimet të rënda. Deputetet e tjerë të grupit parlamentar socialist nuk kanë qenë të një mendje me deputetin Dreu. Në këndvështrimin e tyre, drejtësia është ajo që vendos. Çfarë do thotë tani opozita për përdorimin politik? Kish përdorimin politik të prokurorisë? A nuk ka faj partia juaj që njerëzit që abuzojnë pushtetin? Ju lutem, njerëzit që abuzojnë pushtetin nuk kanë ngjyrë, dakord? Çdo njeri ka është individuale përgjësia për çdo gjë. Por ka edhe nga ata që flasin me heshtin e tyre.
Përshëndetje të gjithëve. Një gjest i rrallë spikati fort mes kësaj majorance, por që i mungoi një përgëzim publik. Protagonisti ishte ish-deputeti socialist Arbeni Saraj, që dha dorëheqjen nga posti i drejtorit të përgjithshëm të transportit, pasi mes të arrestuarve të operacionit Volvo 4, me akuzën për armë dhe drogë, ishte edhe vllai i tij, Altini Saraj. Në njoftimin e dorëheqjes, ish-deputeti shprehej se e kishte marrë vendimin për të mos ndikuar direkt ose indirekt me postin e lartë në dhënien e drejtësisë për të vllain. Dosja operacionit Volvo 4 vijonte të kishte efekt të madh publik, ndërsa rezervat për hetimin nuk po kurseheshin. Pas 10 orësh seancë, gjykata për krimet e rënda la në burg 24 nga 34 të arrestuarit në fundjavë gjatë operacionit Volvo 4. Në qeli do të qëndrojnë edhe dy ish deputetët e arrestuar, Arben Doka dhe Arben Çuko. Për 8 të arrestuar, gjykata vendosi izolimin në shtëpi, ndërsa dy gra u lan me masën e sigurisë detyrim paraqitje. Akuzat e ngritura nga prokuroria u konsideruan si të pa baza dhe të montuara nga ana avokatëve edhe jashtë salës së gjyqit. Po u them ka gjë që mund të jetë procesi më i turpshëm i iniciuar deri sot, nuk ka asnjë provë të vetme që të mbahen në burg. Kështu si që është nisur, është një tip show, më fjalë që mund të shërbejë më shumë politikës edhe opinionit dhe arsyet këto që e ka nisë dhe iniciuar, është montimi që deri më sot në 27-8 vjetë tradicion nuk ka ndodhur. Që proces më skandaloz, më qesharak, me të dy anët e medalit, sa qesharak e aq edhe skandaloze, dhe aq antiligjore se kënë nuk kam parë ndonjëherë në 21 vjetë të karierës time. Gjyqtari ka marrë çështjen në 20, dhe ka dhënë vendimin në 21, kur vetë çështja ka 13 fashikuj. Edhe ne se kemi studiuar dosjen. Për detaje nga ajo dosje që rrodhën në media, po sillni në publik një tjetër emër pranë kryeministrit. Sipas materialeve të prokurorisë, me të cilat është kërkuar masa e arrestit për 44 shtetasit nën hetim, lidhjet e Jasin Kalajt me grupin e udhëhequr nga Altin Avdyli janë evidentuar gjatë shumë përgjimeve. Mes tyre rezulton se ai ka patur edhe një bisedë me shtetasin Lulzim Berisha. Në numrin plus 497 në përdorim nga Jasin Kala komunikon me përdorosin e numrit plus 765 i Altin Avdylit, duke i kërkuar numrin e telefonit të një personi që e thrasin me pseudonimin Xhuxhi. Në rëtjera komunikojmë për vende pune. Ka të paktën 24 orë që fletaresti për Vangjush Dakon është shprehur, por ekzekutimi i tij është bllokuar. Prokuroria duhet të jap dy përgjigje të thjeshta. Se është kthyer mrapsht urdhri për arrestimin e Vangjush Dakos sot në mesditë? Kush po ndërhyn që Vangjush Dako ose i ashtu quajturi Xhuxhi, siç e quajnë kriminalët e tij, të mos arrestohet në bazë të përgjimeve që përmban dosja 339. Kryetari i bashkisë së Durrësit është peshku i madh i dosjes me numër 339 dhe përpjekjet për ta shpëtuar Vangjush Dakon janë të kota dhe të pashpresa. Seanca e të njëjtës rezultoi vendi dhe koha kur kryeministri realizoi disa pikësynime. I dukshëm e i pritshëm ishte ndryshimi i ligjit për lojrat e fatit. Në hije, por që spikati me shpejtësinë olimpike, ishte rrëzimi i dekretit të dytë presidencial për Teatrin Kombëtar. Komisioni i përgjegjës vetëm anëtar të majorancës u mblodh një orë para seancës. Në pak minuta, hartoi e miratoi raportin dhe votoi për rrëzimin e dekretit. Pak minuta më vonë, raporti me atë vendim i vu përpara deputetëve në seancë. Kryeministri mbriti në sallë pak momente para se ta ulën ballat ta propozonte për ta futur në rendin e ditës. E qëndroi derisa ajo kërkesë u miratua. Në fillim të kësaj seance kam depozituar kërkesën për të shtuar në rendin e ditës shqyrtimin e dekretit presidentit të Republikës 10908 datë 11/10/2018. Hapet votimi. Të 73 deputet. Dakord. Atëherë miratohet. Kryeministri ishte në sallën pa opozitën edhe në
momentin e votimit, kur dekreti për teatrin pas një lloj diskutimi u hodh për vot. Një lloj si herën e parë, kur majoranca e votoi si ligj, Pandili Majko nuk u bë pjesë atij votimi, që i hap rrugë shembjes së teatrit, zhvillimit të zonës me disa kulla dhe një teatri të ri, teksa presidenti e ktheu dy herë në parlament për disa shkelje kushtetuese e prej 9 muajsh. Ka protesta të përnatshme nga artistë qytetar në mbrojtje të godinës ekzistuese. Vazhdojmë me dekretin e presidentit të Republikës numër 10908 datë 11/10/2018. 74 vota jo, asnjë pro, asnjë abstenim, një nuk mori pjesë votim. Për tensioni i seancës së Peskorrikut, ku pas përplasjes me Ramon Majko braktisi seancën dhe votimin, nuk u përsërit më. Këtë herë kryeministri e kishte marrë me sportivitet konsekuencën e Majkos për të mos marrë pjesë në atë votim që i hapte rrugë prishjes së teatrit. Madje në momentin e votimit, të njëjtën e 25 tetorit, Edi Rama bënte batuta pa mikrofon. Ka marrë fund çdo gjë, nuk e ndalni dot me Lativ Borën, dëgjohet të thotë të vetëve, duke krahasuar me personazhin e një filmi të diktaturës, Lativ Bora, ish komandantin partizan që mbështeste tregtarët që po goditeshin nga komunistët e sapo ardhur në pushtet. Kryeministri e tërhoqi publikun tek një tjetër akt i tij, mbyllja e lërave të fatit. Nuk janë në gjë e madhe. Çapo bëjnë këta? Çapo bëjnë këta? Se janë dhe këta analistët shumë me gjysluket poshtë dhe me sytë lartë, që çapo bëjnë këta? Çapo bëjmë ne? Ne po bëjmë atë që s'e ka bërë askush në 20 e kusur vite. Mirë po, vota në blok e Partisë Socialiste do të tregoj sot qartë se kush janë këta që s'janë. Por në atë seancë, kishte vendosur t'i përgjigje edhe akuzave të opozitës se ka përdorur krimin për të blerë vota në zgjedhje. E bëri duke risjell një histori të publikuar 7 vite më parë nga Wikileaks se në zgjedhjet e 2009-ës në Shqipëri, disa personazhe ishin liruar nga burgu nga Partia Demokratike në pushtet. Kjo është diçka e raportuar nga ambasada amerikane në Departamentin e Shtetit. Dhjetra kriminal të nxjerrë me leje lindje për një javë për të shkuar dhe për të bërë punën që bën në 2009. Në zona të atë vendit. Dhe ne, në atë kohë, kishim brënda Partisë Socialiste grupin e mbrojtjes votës. Nga kush e mbroni votën? Nga cilët? Grupin e mbrojtjes njerëzve që votonin për ne, sidomos në për periferi. Nga kush i mbronim? Nga sloganet apo nga mitingjet? Jo më jo, i mbronim, përpiqeshim, nga presioni i madh i të inkriminuarve, i atyre që dolën nga burgjet, u liruan dhe bënin fushat në gratë ministrit drejtësisë, në gratë ministrit brendshëm, në gratë ministrave të tjerë. Kjo është e vërteta. Në të njëjtën ditë, nga foltorja Partisë Demokratike, Lulzim Basha e shpallte si prioritet dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe akuzonte Ramën me shifra. Burimi i krimit në politikë, i korrupsionit dhe i rritjes së krimit në rrugë është krimi elektoral, krimi zgjedhor. Sot, fal këtyre provave të bëra publike, mund të themi me siguri se krimi i ka siguruar Edi Ramës të paktën 10 deri në 15 mandate përmes kërcënimit, grabitjes dhe blerjes së votës. Ndërsa me emër akuzonte Fangjush Dakon, si pas ti pjesë e përgjimeve të prokurorisë për pazaret me votën në Durrës. Pse nuk arrestohet
Vangjush Dako? Kush ka ndërhyr që mos të arrestohet Vangjush Dako? Kush i ka bërë presion prokurorve që mos të arrestojnë Vangjush Dakon? Apo bën përpjekje, apo hidhen miliona, apo ushtrohet presion politik për të shkatruar provat që duhet çojnë në arrestimin e Vangjush Dakos, dhe jo vetëm të Vangjush Dakos, edhe deputetëve të tjerë të Partisë Socialiste, edhe ministrave të Partisë Socialiste, të cilët tashmë, jo thjesht në foto apo filmime të qytetarëve apo të opozitës, por në provat e prokurorisë rezultojnë të përfshirë në pazare me bandat e krimit organizuar për të cilë votat paligjshme dhe mandatet paligjshme për Partinë Socialiste. Interesimi të medjave. Prokuroria e përgjithshme jo përgjithse për Vangjush Dakon nuk ka dhe as nuk ishte pasur ndonjë mas. Të njëjtën, televizioni Klan zbardhi një përgjim të dosjes ku kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako komunikonte me një nga antarët e bandës së Shijakut. Po kryetar, po vllai. Nice, ku je? Ktu vërdall. Ku është Astridi? Ka lëvizje çik. Ku ka lëvizje Durrësit? E, çka kam në gjë? Po jo, më doja të takojsha, të falenderojsha, të pyshe i qikë. Po ku jeti të ditë të takoj, njësojës, si a i, si unë, e di që jem një. Po mirë më mirë, po doja të takoja, kam tjetër? Po e di, po, kam një vizë, me takojnë që këm ty. Unë tani jam duke arë nga rrugës. Të ma rrugës, të jam e ropë, pra. Alo, që po bërë? Të ma rrugës, të jam e ropë, të thashë. Ku je, jam dhe nga pshatra? Jo. Kam ta me mbimër kurti, kam zonjën të, po deshe... Mirë. Jash veta janë. Ajë, që të marrën. Kërë dhe njështë të jamë në një lekë, që të votojnë. Disa orë më vonë, të ejtë në mbrëmje në studion e Blendi Fevziut, Fejt Dako pranoi komunikimin dhe dha edhe arsyetimin. Vangjush Dako është njëri që komunikon me gjithë qytetarët e Durrësit. I nje ata prej kosh gjithë qytetarët e Durrësit. Ju e dini që ta ishin personave precedent penal? I kërkon votën, unë kur kërkoj votat, nuk shof as diplomën dhe as dëshmin e penalitetit. Kush është Liqa? Liqa është një qytetar atje, i Durrësit, nga ky grupi që është kapur, me të cilin kam folur në... A i thë falinderim, duhet me ditë qëtë data shkanë qenë, ka qenë para zjedhë, fushatë zjedhore, në basë zjedhëve, gjdo në basë fushate. Po Astridi, kush është Astridi? Astridi vllai Niqës. Ne shtrojmë dreka, shtrojmë darka për basë fitores, falinderojmë njërës, qojmë letrën e përshpia falinderimi, njërës i majnë telefon. Ore, nuk i fitojmë zjedhët ne me lek, po të garantojmë e 1.000.000%. Këto deklarata, Lurzim Basha i lecoj si konfirmim se Rama kishte një plan të mirëmenduar e të shtrirë në mbar vendin për të vjedhur zgjedhjet bashkë me krimin. Përmes Facebookut, deklaron se Vangjush Dako duhet merret i pandehur. Lënia e tij i lirë, edhe pasi pranoi publikisht bashkëpunimin me bandat për të dhunuar zgjedhjet, është shkatërrimi i demokracisë dhe vdekje e drejtësisë. Dua t'i kujtoj Donika Preles dhe Arta Markut se dëmtimi provave dhe manipulimi hetimeve për krimet elektorale të Dakos, Ballës, Gjiknurit, Tahirit e të tjerë, është veprim i rëndë kriminal për të cilën ato do të mbajnë shpejt përgjegjësi deri më një. Përgjigja nuk erdhi nga kryeministri si zakonisht, por nga veti akuzuari, kryebashkiaku i Durrësit, po përmes Facebookut. Ti duhet ta kuptosh që s'ke vota o lulzim dhe s'ta kam fajn as unë, as Durrësakët, as Shijaksit, as Krutanët. Nuk e vot. Je një peshk rezervati që nuk ha asht dot dhe hidhur përpjet sa të duash me kaseta, me telefonata e me sajesa vemjesh. Ty nuk të beson askush. Përse vallë kryeministri nuk e mbrojti vetë Dakon, siç kishte bërë për të tjerët pranë tij, pas akuzave të Lulzim Bashës, misteri u bë edhe më i fortë kur të premten. Disa portale njoftuan se ishte ministri i brendshëm Sajmir Tahiri do të kishte një komunikim me gazetarët ditën e shtunë. Por disa orë më vonë atë mbrëmje, u tha se ai komunikim mediatik ishte anulluar. Çfarë mungoi vallë t'i thuhej publikut ditën e shtunë? Në fakt, e shtuna e pati një komunikim të papritur. Kryeministri Rama me një postim krejt lakonik në Twitter, bënde të ditur se kishte pranuar dorëheqjen e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, duke i bashkangjitur edhe propozimin zyrtar drejtuar presidentit për emrin e pasardhësit, këshilltarin e tij Sander Leshi. Edhe Fatmir Xhafaj e komunikoi përmes Twitterit largimin e tij, një lloj si kryeministri, pa dhënë arsyen. U paraqit në syrë për të përshëndetur me vartësit,
por duket nuk e pati mundësinë e komunikimit mediatik të atij largimi. E bëri përmes këtij njoftimi në faqen e Ministrisë së Brendshme, duke nënvizuar se kishte marrë një mision të vështirë dhe i kishte shërbyer me pasion e modesti i shtetit. Pa dyshim që largimi i papritur i Fatmir Xhafajt ngre shumë pikpyetje për shkak të zhvillimeve të dukshme të padukshme të javëve të fundit. A lidhet vallë me komunikimin e njoftuar mediatik e më pas të anulluar të Sajmir Tahirit? Sa lidhet vallë ky largim me dosjen e operacionit Volvo 4, ku lakohet një nga njerëzit më të afërt të kryeministrit, kryebashkiaku i Durrësit? Në fakt, po të shtunën, një ndryshim 180 gradësh pati edhe nga organi i akuzës. Korrigjoi deklaratën e një dita më parë për kryebashkiakun Vangjush Dako. Nuk është personon hetim për Vangjush Dakon, nuk do të thotë se nuk pohetohet veprimtarje ti. Pohetohet veprimtarje ti dhe shumë personave të tjerë dhe në përfundim do konkludohet nëse ka ose jo element të veprës penale. Por emri i Dakos nuk është regjistruar si pjesë e hetimit dhe ky sqarim shtesi prokurorisë vetë se i thellon pikpyetjet mbi këtë dosje, që ka vënë në pranga tashmë dy ish deputet socialist e ka riaktivizuar akuzat ndaj kryeministrit për njerëzit që ka zgjedhur të ketë në krah e me të cilët ka ardhur në pushtet. Një gjë duket e qartë, akrobacitë kryera në hije tashmë po nisin të shfaqen. Se sa do të ndikojnë ato në konfigurimin aktual politik, kjo mbetet për tu parë. Ne si qytetarë të Kamzës e vuajmë pak të keq administrimin dhe shpresojmë që këtë herë ne ta marrim bashkinë e Kamzës. Faleminderit, ndjeni që i telefonat të gjithë. Edhe bëjni share kësaj që tha Brunilda, aty i keni të gjithë, ndjeni me telefonin. Qa vëmë po kurse internetin e? Po kështu do vi, kështu garë në partinë socialiste ti? Ha më bëj share, që më shef mu? Ti mos bëj fotografi mu, bëj share i erë asaj. Gjona bëjo, ndjeni me telefonin, shive shive. Ua. Që unë këmë qohësh, ajde që tojtë. Bo i shërë i zekë gozë, qërë, hapë i herë faqin të shovje, qërë ke edhe, qërë në zjerë. Ti s'ke internet, qërë fletë më. Ti i ke pantallonat wireless, bëj, ullu ati edhe bëj shërë, saj, Paulus, morë veshë për. Qërë është jo, Gjelali është, qërë është kjo sirena, po? Gjelali. Ajde më afrodi, fute këmi ishë më rrëna zë më shkatrove. O, nëzire jashtë komplet. Nëzire jashtë komplet. Nëzire jashtë. Po dhe them që në fillim që është një ditë shumë e bukur të bërë pak kohë më parë dhe me jeni për cilin i vajzën pak se jemi për cilin i vajzën. Okej. Okay. Me siguri ngelse, po s'ka rëndësi janë shfaqet ku do ndodhura në botën e internetit. Un kam parë që këtu vjen baste edhe për gjëra të tjera çuditshme, për gara me qen, për gara me kuaj, për luftë gjelash, me siguri edhe për kacafytje gjysma gjelash, po t'i kishim lënë do vijeshim baste. Dhe një bast do t'a fiton dhe pa diskutim Partia Demokratike kush shpif më shumë në njësinë e kohës. Zdo kishte gola, zdo kishte korne, zdo kishte penalti, asë në Egjypt, asë në Malajzi, që do mund konkuronin golat, kornet, penaltit e shpifjeve të Partisë Demokratike.
këta që s'janë kush janë. Këta që janë të angazhuar me mish e me shpirt, me gjithat mish dhe me atë pak shpirt që ju kam betur, për të qëroditur, helmuar, sakatuar psikologikisht këtë milet me shpifje nga mëngjesi deri në darkë. Krimi, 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 droga, droga, droga. Leku, leku, leku. Po nga duam ta tërheqim vëmendjen, se ku është vëmendja? Nga babalja. Na iku babalja nga ekrani. Nuk po e ndjek më populli me interes telenovelën. Në momentin ku po bëj gati, dilte një aktor tjetër. Nga Ezeli, i Partisë Demokratike. Nga Izaura. Nga Izaura, nga sklavja Izaura, në versionin Luli dhe Mona. Nga këto po e tërheqim në vëmendjen dhe po merrem me gjëra që në fakt nuk janë në gjë e madhe. Qa po bëjnë këta? Qa po bëjnë këta? Se janë dhe këta analistët shumë me gjysluket poshtë dhe me sytë lartë, që qa po bëjnë këta? E diti që këta persona kanë qenë burg? Në gjithë për botën mbahet përgjithësi. E di, e di. Ka qenë burg. Dhe që normale. Po ti që normale. Po ky qytetar i lirë është rikuperuar. Ka bërë burgu, ky shteti kanë gjerë nga burgu. Sa një qytetar lirë. Po tani që do? Po jo. Tani që kapën këto dhe ne nuk do të flasim për këto. Kam shkuar me vajzën time dhe me gruan në ambasadën amerikane për të marrë vizë diku nga shtator-tetor i vitit kaluar. Gjithë atë procedurën, dorëzun fund pasaportat, edhe ajo përtej sporterit atje, masi morë dhe gishtat, tha, sa shpi ke? Pa më sy me nuse, unë më tham, dy shpi. Sa makina ke? Tre. Ktheu dhe mrapsh, edhe tha do të merë një përgjigje. Merdi për rënda 24 ore me dëllë, një shkres, dhe thoshe, refuzimi për ko, shikoni nenin 233 gëja. 233 gëja, thoshte, refuzimi pjeshëm, mund të aplikoni brënda 6 muajve pa pages për arsyetimin që nuk keni qenë korrekt me dokumentat e sira dhejnë atë. Nuk shko me provu prap, sepse thash, do dalin da një këta dhe do fillojnë, si lan viz, si lan viz, dhe nuk e di, po të shkojmë, jam i viz, apo nuk jam i viz, dhe kanë ata. Mu më njofi njërëzit për akumore, unë jam akumore, i qikon të duke janë akumore, s'ka preto, as dronë, as pistoleta, as lekpita, Lulbasha i ka me gjake, i ka me të zesa, se i ka të kujë në mundu të zesa, më mundu krasojnë në mukta, po nuk pranojnë krasojnë në mukta, nuk pranojnë krasojnë në mukta. Por jo, jo, s'kam asë skorë politike, më s'kam nuk lëviz me deputete me njërës në fushat, jam tek pu vetë me shoferin tim. Se nuk më përbalon do të njëri. Zbres tu, takoj njëni 5 minuta, iki takoj tjetrin, flas me atë, ullëm të avonim, pi, kafe, iki. Se më qedi Supermanin? Supermanin. Por më Superman, po të athe unë fushat jam Superman.